Po që zhjazit? Allah, i lest, kur qysh? Po pëse mërë? E, s'po mu i ha kur që let. Mo, bre, pas... A, a! E ku të mjeku? E, më kur, let. Qa të ka ku? A, di që më tha. Tha të ka hu pi ti ti. Pa, pa. Ka hu pa me ti. Pa ti tu është me zërë, ma, të dion. Me zërë, me zërë, tu është, ma, pa, pa, pa. Pi ti të kom, let, pi ti të shka që të koqitë. Tak, Jo, na i bënë une, ne, ha, hitë, hitë, a ma hitë, let, hitë, tak. Ko, ko, ka jo mërë, o, lo, he, jo, jo, zbën, du është me hongët, o, i ti festi, a pa hanë, bëra? Hitë, bre, ishtë pa hanë, po, lo, hi, bre, lesë, gjithë ka pi marë, po, s'po donë, s'po shkom, po, po, të hitë, po, më shtonë. Qaj ke marë, ua? Përshesh, valë. Përshesh. A ma mu se o, lo, he, ka me hongët, që më... Hitë, më, let, ba, de, ha, Kur? Shka në nëtë? Mora vë Allah, e s'ki qonë. Allah, i letë s'ku i ses. Ti nga mu se më thëmë, a pëki shka ka ja. Qonë kam, qonë. O letë, pës, shka në. Qonë, qonë. A, pa, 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 nërëm. A, që tash? Unë që në pështë tonë, e hajë dy kafshatë.